Keni inspektuar të një më tëtë në një segment të shumë të rëndësishme që dhe gjithjore, sa jo që dhe duke ju në anëse me pjohën, si po e qenë punime dhe ka pasur dhe turit mirë letemi në disa për e më të një të madhore? Tani unë jam në prezencë, sepse unë jam për ditë në Vlorë, nuk jam qëri në Tiranë, rikë tu, jam shikoj problemet e Vlorës të hapa sapi, por edhe sot erdhën në këtë segment, sepse edhe është aluduar që firma nuk ka punuar, ritmet janë të ulta të gjitha. Në lidhje me këtë segment që ne po shikojmë tani, unë mora dhe kontakt, po dhe kam parë vetë, që ka firma Curi, është për të vlerësuar, për punën e madhe që pa bënë, është rrinë në gjithë segmentin, duke filluar që këtu të 7 palate deri tek poliklinika, dhe ne shikojmë që ka po punon me ritme shumë të larta, e kupon dhe ku ka qip ku e keqe. Ritmet që ka kjo firmë duhet i kenë dhe firmat e tjera, në qytetin e Vlorë, sepse Vlora, si që dini, është këtyrë në një kantier, nuk është asë për fushata, asë për investimet e Vlorës nuk janë premtime elektorale, që bëhen premtime, bëhet një rrugë ose bëhet një lulishte për të marrë vota. Këto janë investime afatgjate që kryeministri Rama dhe kjo qeveri dhe ne si deputet Vlorës jemi krenar për ato investime që do të prekin qytetarët e Vlorës në të ardhmen. Duke filluar, unë nuk dua të rreshtoj sepse dua të qetësoj edhe qytetarët, po edhe që të dinë të keni informacion sepse edhe nuk e ka. E vënë që investimet e Vlorës faktikisht sot janë pothuajse më të mëdha në gjithë Shqipërinë. Fillojmë që nga bypassi, që ritmet e bypassit po vazhdojnë po punojnë. Po vazhdoj me këtë segmentin këtu që bëhet fjalë, që është një segment kryesor, por pastaj kemi segmentin tjetër nga 7 pallate deri tek shkolla tregtare, që është segmenti tjetër. Flasim për lungomarrën që ritmet që besojmë në mars të përfundojnë ritmet e lungomarrës, po jo vetëm lungomarrës, po edhe të rrugës para pallateve. Janë investime vërtet strategjike. Rruga tek Konomajt, që është në punë sipër, që ju e dini, investimit tek burimet e ujit pishëm lartë, që janë rreth 2 milion euro, që dhe ato janë investime për ujin e pishëm të Vlorës, që pregatitet tereni që kur të jetë ajo infrastrukturë dur për bërjen e gjithë qytetit që të ketë uj 24 orë, ujrat e zeza janë 21 milion që po bëhen që në gjirin e Vlorës nuk do të ketë më derdhje në qytetin e Vlorës, po flasim pastaj bëhet atë i keni parë sepse e kam prekur qytetarët rrugën bashkimi autostradën me Transbalkanike, Transbalkanike a vetë, që po bëhet me sinjalistik me gjitha, është faza tjetër e portit, se porti faza e parë mbaron në fund të tetorit, faza e parë e portit, është faza tjetër e dalgëthyesit dhe për kroqera, që është investim strategjik që zgjidhet njëherë për gjithmonë problemi portit në Vlorë, si për turistët, si për kroqera dhe anije tregtare. Kështu që janë shumë investime, plus besoj javën tjetër hapet tenderi për nga porti dhe në sot. Në sot ajo rrugë, ai segment që vërtet është një gangren për gjithë qytetarët atje. Nuk flas pasaj edhe për pjesën tjetër të lungomarrës që fillon nga porti deri tek sot apo prapë, që dhe ajo është investim. Këto janë investime strategjike, nuk janë për fushata, nuk janë, po janë investime strategjike për qytetin e Vlorës. Nuk dua të flas tani për problemin tjetër, për koncesionin e aeroportit, që normalisht ka qenë një gangren kaq vjeçare që është liruar sot që ne jemi të hapur sy qyteti i Vlorës që të vinë investitorë dhe të bëjnë projektet për ose marrë dikush koncesionin për aeroportin e Vlorës, që është vërtet një do jetë një arritje shumë e madhe për qytetin e Vlorës. Por koncesioni që ishte nga gjermanët, ju e dini shumë mirë që ka përfunduar, nuk ka më koncesion për Vlorën, për tre aeroporte në Shqipëri, Vlora, Saranda dhe Kuksi. Kështu që dhe kjo është një nga investimet strategjike të qytetit të Vlorës. Kështu që unë dua të përgëzoj të gjithë teknikët këtu dhe punëtorët, sepse e shikoj që kanë një ritëm shumë të madh dhe u them edhe tjetrën që duhet punojnë maksimalisht, sepse qyteti i Vlorës pret shumë investime dhe pret do t'i preki këto investime. Dhe do them edhe një gjë tjetër, po u them dhe qytetarëve të Vlorës, sepse që i dua shumë, që ju e dini sa i dua, edhe sa i përkushtuar jam. Që Vlora po prek shumë investime, por duhet dini një gjë, duhet të durojnë pak sepse do i prekin gjitha, për arsye sepse Vlora nuk është xhep, që ti po zgjidh një lulishte ose zgjidh një trotuar dhe e zgjidh Vlorën. Vlora ka një shtrirje të madhe, ka një shtrirje të madhe dhe do investime, absolutisht i po bëhet dhe do bëhet akoma më shumë. Ne kemi kritikë të parlamentarit me të partisë të cilët ju aderoni, preferuar investime dhe jetë në tjera pak nga dalë, kemi komentat të? Tani unë nuk e kam dëgjuar kryetarin e parlamentit, por që nuk besoj që të ketë informacionin e duhur për investimet në Vlorë, sepse investimet janë vërtet
që janë vërtet investime strategjike dhe janë vërtet investime që qyteti Vlorës po i prek. Nuk kam, kështu që unë nuk e kam iden kur e ka thënë dhe si e ka thënë, ju e keni dëgjuar, po nuk është, këto nuk janë me lafe, janë me vepra. Po i shikoni gjithë. Kështu që do të kenë keq informuar.